بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، نأمرنا الله جل شأنه أتشيلي وسهابي ولينا لمجلس الدون، نأمرنا الله جل شأنه ما بتجدبون عيل إذا كابر أتشيلي الباص. E falenderojmë Allahun Xhaleshanu që na mësoi të mbledhemi edhe sot si të dhëndë së bashku për të dëgjuar fjalën e Zotit, për të dëgjuar këshillat profetike, edhe për të mësuar diçka nga feja jonë e bukur, e pastër, e kthjellët, e këndshme. Në kohën e Omerit radhiyallahu anhu, Zoti qofë i kënaqur me të, hynë një ditë Omeri kur ishte i pari besimtar dhe hynë në xhami dhe shef disa njerëz që ishin mbledhur dhe kuvendonin një mezhlis. Dhe afrohet që të dëgjoj se çfarë po bisedojnë, çfarë po flasin. Ai ishte mësim Kurani, ai ishte mësim Hadithi, ai ishte diçka e dobishme, apo çfarë ishte? Kur afrohet, dëgjon që ato bisedonin me këmbgulje të madhe, edhe shumë të interesuar, dikush tregonte histori, dikush tregonte Barcelet, dikush tregonte një tregim, po historitë si që temi neve, halla, peze, gjaja, daja, gjyshi, dhe më thamë kështu më abete ka të paljirje. Atëherë i thot, Omeri radhiyallahu anhu thot, Subhanallah thot, Allahu Xhaleshanu thot, në Kuranin famlar, nahnu nanqusu alejka ahsanal qasas, neve të tregojmë ty, o Muhammed, historitë më të bukra, ju leni historitë më të bukra, historitë, Allahu Xhaleshanu historitë e Islamit edhe merrni me historitë prallë, atëherë do të pristi thot se e sjarojmë ndryshën e punë. E rëndësishme, vëllezër të nderuar, neve e çelim mbrëmjen tonë sonde me hoxhën e nderuar Ekrem Ardiu nga Kosova nga Mitrovica. Zoti është përbleft edhe e nderoj siç na ka nderuar në ardhjën e tij, mysafirin e mbritur, por një gjë është e sigurt se inshallah sot nuk jemi duke dëgjuar vetëm se ahsanul qasas, pra vetëm se fjalët më të mira, fjalët më të bukura, edhe historitë më të mira pra që mund t'jenë historitë e fesë Allahu Xhaleshanu. Dhe për çdo minutë, për çdo sekundë që neve rrim këtu, me lejen e Allahu Xhaleshanu shkruajnë se babet, pra tek Zoti Xhelel Xhelalu, sepse jemi duke mësuar diçka të dobishme, që kemi obligim që ta mësojmë pra nga feja jonë. Sot nuk është nata ime, nuk duhet pra që me zjatë shumë, po t'ja lejmë radhën mikut të nderuar, Zoti e nderoft edhe një herë. Tema për sot është muslimani ose besimtari midis ideales edhe reales. Pra asaj që është idealja edhe asaj që është realja. Për më tepër, e lejmë fjalën Hoxhë Kremit, Zoti e shpërbleft të gjithë mirat edhe juve, Zoti ju nderoft edhe ju shpërbleft për interesin tuaj edhe për respektin edhe për mirësinë tuaj, Zoti ju nderoft. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa usalli wa usallimu ala an-nabiy al-mustafa al-amin al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi wa tamassaka bi sunnatihi ila yawmiddin. Të gjitha falënderimet, lavdata, mirënjohje, adhurimet i takojnë Allahut të madhruar. A është i vetëmi i denjë dhe meritor për qeni lavdruar dhe i adhuruar. Për shëndetjet dhe bekimet qofshin për të dërguarin dhe të zgjedhur në ti Muhammedin sallallahu aleyhi wa sallam, familjen, shokët e ti dhe gjithë ata cilët me mirësi dhe sinceritet pasojnë rrugën e ti dhe rënditën e fundet i kësaj bote. I ndëruar imam i kësaj gjamije të ndëruar vlezër të pranishëm në këtë shtëpita Allah të fuqiplot më lejonit ju përshëndes si fillim të gjithëve me Assalamu aleykum wa rahmetullah. Jam i nderuar dhe i privilegjuar që ndroj i ullur këtu para juve dhe që më është të dhanë rasti që t'i them dy tri fjalë lidhur me atët cilën sigurisht ju nga imami juaj do t'a dëgjonit në formë shumë më të mirë se që do e them unë. Mirë po, ja që nderi zemërgjërsia, mirësia e një koqirit i jepë mundësin mësafirit që t'i drejtohet të gjematit edhe t'u flesë vëlezërme të ti, edhe atëherë kur ajë ndoshta nuk e meriton me ato kriteret tjera që t'jetë në cilësin e folsin. Si do qoftë, unë e falenderoj vlajnë
mikun, hoxhën, Bilal, për ftesën që më ka bë dhe për mundësin që më dha që të drejtohem juve. Ashtu sikur se e dëgjuat në paralajmërim, tema është besimtarin mes ideales dhe reales. Në të vërtetë kjo është më tepër një breng dhe duhet jetë e këtill, një breng dhe një preokupim i yni i të gjithëve së bashku, për arsye se jetojmë një kohë në cilën shpeshherë teoria po e mund praktika, po humbet baraspesha mes teorisë dhe praktikës, ndërsa këtë baraspesh të mrekullueshme mes fjalëve dhe veprave, gjithnjë e ka promovu Islami, dhe gjithnjë është promovu në gjitha shpalljet cilat e kanë shoqëruar njeriun prej fillimit e deri tek shpallja e fundit e cila i ka ardhur Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Pra, Allahu i madhëruar gjithnjë ka shpall atë që njerëzit kanë pas nevojë për të, por jo vetëm për ta ditur, mirë po për ta aplikuar. Ndërsa në kohën tonë të sotme, dhe në çdo kohë, në çdo çast, në çdo ditë, e cila kalon, e cila në hapësirën kohore, e rritë distancën mes neve dhe shpalljes, në çdo kohë e vrejmë se kjo baraspesh, ky ekuilibër i mrekullueshëm, humbet në llogari të veprave, dhe e vrejmë se dominojnë fjalët, dominon teoria, dominon ajo e cila të shumë kush prej neve pastaj po ngelet vetëm një ëndër, po ngelet vetëm një dëshirë, po ngelet vetëm një hapësirë për të thonë, ah, sikur të ishim edhe ne kësisoj. Pra, të gjithë ne i dëgjojmë shembujt nga Kur'ani famë madhë, i dëgjojmë shembujt e mrekullueshëm nga jeta e të gjithë dërguarve të Allahut fuqiplot. I dëgjojmë shembujt nga shokët dhe bashkohanikët e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, edhe nga historia e hershme e Islamit, e pak më rrallë nga historia e vonshme dhe ajo bashkohore, dhe shpeshherë kur dëgjojmë çëndrime, vepra, sakrifica, të cilave detyrimisht do të mahnitemi me to, atër themi, ah, si kur të ishim edhe ne, si kur këta. Kjo është dëshmia më e mirë se neve jetojmë në një largësi në mes asaj që Allahu i madhëruar ka kërkuar prej neve. Në mes asaj që Allahu në ka mësuar në përmjet shpalljes. Në mes asaj që ka promovuar Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem si vlera universale, si vlera të gjithanshme për jetën e njeriut dhe në mes një realitetit cilin ne e jetojmë e që realisht dhe duhet jemi vetë kritik, në banë ose nuk në elejon në asë një mënyrë komoditetin që t'jemi të knaqur me vetën tonë edhe t'jemi të knaqur me gjendjen tonë. Besimtarin mes ideales dhe reales, cili është besimtari ideal dhe cili është besimtari real, ose më mirë të themi cili është profili ideal i besimtarit, e cila është gjendja jonë ne sot, profilin e besimtarit e paraqet Allahu fuqiplot në Kur'an. Kemi një mori ajetesh në cilat Allahu i madhëruar flet për besimtarit. Gati nuk ka kaptin prej kaptinave të Kur'anit e që nuk i përshkruan Allahu i madhëruar besimtarit. Nëse fillojmë me kaptinën El-Bethere, që është ndër të parat në renditjen në Kur'an. Ajetet e para fare të kësaj kaptine flasin për profilin e besimtare. Pastaj kalojmë të kaptina Ale Imran, edhe aty flitet për besimtare. Edhe në kaptinat e ndryshme, madje e kemi një kaptin në Kur'an e cila quhet Suratul Mu'minun, kaptina e besimtarve. Dhe në këtë kaptin Allah i madhruar në 11 ajetet e para të kësaj kaptine, Allahu e përshkruan si duhet të jenë besimtarët. Edhe ata që bëhen të këtij, ata që përshkrimi i tyre real, ose gjendja e tyre reale, i përzijet këtij përshkrimi që i ka bërë Allahu fuqiplot, ata do t'ja dalin. Ata kanë patur sukses në jetën e tyre të kësaj bote dhe do t'jenë të lumtur e të shpëtuar në botën tjetër. Allahu i madhruar thot, qad aflaha al-mu'minun, vërtet ja kanë dalur, kanë arritur sukses. Dikush e ka përkthyer, kanë shpëtuar. Çdo kuptim të mirë dhe pozitiv, të cilën
të cilin njeriu normal duhet ta synoj, edhe duhet të ndroj për te, dhe duhet ta dëshiroj, përfshin fjala eflah. Besimtarët pra do të arrin çdo gjë të mirë dhe vije përshkrimi pas këtij ajeti të parë në 10 ajete tjera el-ladhina hum fi salatihim khashi'un, ata të cilët në namazin e tyre janë të përkushtuar dhe të përulur. Janë të përkushtuar dhe të përulur. Wal-ladhina hum 'anil laghwi mu'ridun, dhe ata të cilët nga e kota ose të cilët të kotës i shmangen. Walladhina hum lizzakati fa'ilun, dhe ata të cilët zekatin e aplikojnë. Walladhina hum li furujihim hafidhun, dhe ata të cilët e ruajnë ndershmërinë dhe moralin e tyre. Illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin, përveç kur është në pyetje me një fjalë flet Allahu për shfryrjen e epshit dhe kanalizimin e tij. Kanalizimi është që të përdoret dhe të shfryhet aty ku është legjitime dhe e lejuar, pra në kuror. Dhe vazhdojmë përshkrime tjera në radhë, u e ledhine hum li emanatihim u ahdihim ra'un, dhe ata cilët emanetet, ate që u është dhënë, që u është lënë në ruajtje, në besë, u është dorëzuar në emanet e ruajnë, madje i ruajnë edhe besat e tyne, edhe zotimet e tyne, u e ledhine hum ala salavatihim ju hafidhun, dhe ata cilët namazet e tyre i kryejnë me kujdes, u rrinë gati, si kurse themi në Kosovë, u la i ke humul varithun, e ledhine i rithun, e firdeuse, hum fiha khalidhun. Këta janë trashëgimtarët e vërtet, të cilëve në trashëgimi do të ipet firdeusi, e në cilin do të qëndrojnë për gjithmonë. Nuk i përmenda rastësisht këto ajete, dhe nuk i kam zgjedhur rastësisht këto ajete prej një morie ajetesh, të cilat flasin për besimtarët. Nëse i analizojmë një nga një, nëse analizojmë madje edhe renditjen e tyre, do të vrejmë të nderuar vëllezër se Allahu i madhruar ka kërkuar prej besimtarëve që të jenë besimtarë në shumë dimensione, në të gjitha poret dhe fushat e jetës. Për arsye se e vrejmë në përshkrimin që Allahu u bën këtyre besimtarëve, se kemi të bëjmë me gjërat cilat konsiderohen nga shumë njerëz se i përgjigjen vetëm asaj anës e rituale, fetare, në kuptimin e ngusht, e që ne besimtarët i quajmë ibadetën terminologjin fetare, sikur se përmendet namazi, ose sikur se përmendet zekati në dy ajete, mes cilave që ndrojnë prap ajete tjera. Porosia e kësaj, deri sa përmendet namazin, pas ti përmendet shmangja, besimtarët e sinqertë dhe të vërtet i shmangen kotsis, u shmangen gjërave të dëmshme dhe të panevojshme, pas kësaj përmendet zekati, pas taj përmendet ruajtja e nderit dhe moralit, pas kësaj përmendet ruajtja e emanetit dhe në fund prapt kujdesi për namazin dhe kryerjen e ti me regu, e vrejnë të ndëruar vëlezër se ti esh besimtar është pak më ndryshe nga që mendojnë shumë musliman sot. Për arsye se e vrejmë se te muslimanat letjetë kjo një përkatësi statistikore. Themi ne në Shqipëri ka kaq përqind musliman, në Kosovë janë deklaruar 96.5% musliman, në mesin e këtyre muslimanve. E vrejmë se kemi disa cilët konsiderojnë se besimtar është vetëm të besosh Allah. Ka ca njerës cilët thonë, unë besoj se Zotë e egzistan, dhe me këtë unë jam besimtar. Neve u themi, ka patur njerës në të kaluarën që kam besuar më shumë se kaq. Jo vetëm që kam besuar se Zotë e egzistan, ata madje kam besuar se edhe Zotë është krijuesi kësaj gjithësie, gjithë cilën ju nuk e thoni. Por Allahu këta njerës nuk i ka konsideruar besimtar, nuk i ka trajtuar si besimtar. Ka ca njerës të cilët thonë, ne jemi besimtar dhe përpiqen vërtet të jenë praktikues të mësimeve islame, mirë por në një kuptim të ngushtë, ata janë besimtar brenda xhamive. Falen, lexojnë Kur'anin,
dëgjojnë do shta mësimet e ndryshme që i përë rrëth Kur'anit dhe sunetit, me gjitha të evrenë se një piesë e madhe e jetës së tyre, jashtë gjamis, edhe jashtë ibadetit në kuptimin e ngusht, është e organizuar ndryshe, jo ashtu sikur se e kërkon Allahu fuqiplot, jo si pas kësaj porosis e cila del nga renditja e ajeteve të surës El Mu'minun. Ajetet që i cituam në fillim, e ka një renditje e cila na jep neve të kuptojmë të nderuar vëllezër se jeta e besimtarit në xhami dhe në shtëpi dhe në rrugë dhe në vendin e punës apo kudo që tjetë ai është shumë e ndërthurur me të gjitha elementet e saj. Dhe besimtari si i kthill në asnjë mënyrë brenda 24 orëshit të ditës dhe natës së tij në asnjë mënyrë nuk guxon që në një moment të vetëm, në një çast të vetëm të jetojë ndryshe përveç se si besimtar. Të jetojë dhe ta organizojë jetën e vet ndryshe përveç se duke qenë i kthill çfarë e kërkon Allahu fuqiplot, respektivisht si e ka përshkruar, si e ka përshkruar Allahu i madhëruar. Në të vërtetë, të jesh besimtar, do të thotë të ndërtosh një lidhje shumë të afërt me Allahun, me krijuesin e kësaj gjësie, dhe kjo është pa të cilën jeta e njerëzit është e kotë. Pra, pa këtë lidhje mes robit dhe Zotit, jeta e njerëzit nuk ka kuptim. Nga se ajo e kësaj bote do të shkojë pa e shfrytëzuar për çfarë është krijuar njeriu, dhe jeta e botës tjetër do të jetë humbja e madhe dhe do të jetë katastrofë fare për shkak se ajo do të jetë pasojë ose rezultat e asaj që njerëzit kanë bërë dhe kanë vepruar në këtë botë. Dhe njeriu i cili nuk e ka jetuar jetën e vet ashtu si duhet në dunja, gjithsesi në botën tjetër do të jetë i penduar, mirë po pendimi nuk ban dobi. Atëherë Allahu i ka përshkruar robërit e vet në Kur'an me përshkrimet të ndryshme. Ashtu si kurse e ka përshkruar vetën e vetë me përshkrimet shumëta. E dim ne të gjithë se, derisa e besojmë Allahun, Allahu e ka përshkruar vetën dhe e ka prezentuar vetën me cilësit e ti të përsosura. E ka emërtuar vetën me emrat e ti të bukur. Dhe ashtu si Allahu e ka përshkruar vetën, i ka përshkruar edhe besimtarët. Dhe një prej emrave më shpresë dhënës të Allahut fuqiplot është emri Ar-Rahman, i gjithë mëshirëshëm. Ose nëse dëshirojmë të zbërthejmë në praktik emrin Ar-Rahman, do të duhet të thonim, të kuptonim, të konsideronim, të besonim se mëshira e Allahut nuk lë gjë pa përfshirë. Dhe Allahu në surën, në kapitullin El-Furqan, i përshkrua dhe robrit e vetë, duke e fillu një ligjerim, një tërsi ajetesh me wa ibadur rahmani ledhine jem shune ala në ardi hauna, dhe robrit e të gjithë më shirë shmet janë ata cilët eci në tërtokë me për ullje. Dhe pastaj vazhdojnë ajetet që nuk kemi kohë ti citojmë edhe ti përkthejmë. Mirë pa jo që duat të tërheshë vërejti lidhur me këtë rast është se në një vend tjetër, në një ajet tjetër të Kur'anit Allahu i madhruar u drejtohet robërve të vetë me një firje. Madje, jo këtyne robërve të cilët i ka lëvdruat, jo këtyre robërve të cilët rinë, pandër prej, në përullje dhe dëgjueshmërin dhe Allahut, po u drejtojt një kategorie tjetër të robërve të vetë, ata janë ata cilët gabojnë. Dhe i thotë Allahu Muhammedin s.a.s. në këtë ajet, cilin djetarët e kanë cilësuar si ajetin më shpresëdhënës në Kur'an, Kulli ja i badi e ledhine esrafu ala enfusihim, la të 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 rahmetillah. Thuaj, oj u ropt e mi, të cilët e keni tepruar në mëkate, e keni tepruar me zulum dhe padrejtësi e mizorin dhe i vetës suaj, mos i humbë një shpresat nga mëshira e Allahut fuqiplot. Me një fjalë Allahu, po përshkrua si duhet tjenë robrit e Allahut, dhe Allahu prap po i thretë robrit e vetë me emër për këdheles, po i thret ata cilët për qastet caktuara, për momentet caktuara, mund të kenë devijuar, mund të mos u kenë rezistuar epsheve të ndryshme dhe mund të kenë ranë mëkate. Mirë pa Allahu prapë nuk heqë dorë për i tyre. Allahu prapë nuk i privon ata nga mëshira e ti, kështu që në mes këtyre dyjave e vrejmë se ku duhet të jetë gjendja e besimtarit sot. Ose ku është gjendja e besimtarit ideal. Duhet kuptojmë të ndëruar vëlezër se Allah i madhruar, çdo gjë në këtë botë e ka lënë lëvizje. Dhe lëvizja është ajo e cila e paracakton suksesin e njeriu në këtë botë.
Çdo lëvizje të gjithë e dim se fillon me hapin e parë. Dhe hapi i parë ka rëndësi vendimtare edhe në suksesin e besimtare. Për arsye se hapi i parë cilin besimtari duhet ta bëj, duhet jetë hap i menduar mirë, i planifikuar mirë dhe i rregulluar sipas asaj që ne i themi një jetë i sinqertë dhe vetëdije e plotë lidhur me atë se çfarë do të bëjmë me jetën tonë. Është ajo dije e cila rrjedh prej shpalljes, të cilën dije ne e mësojmë nga fjala e Allahut fuqiplot, nga Kurani famlar, e mësojmë nga praktika dhe trashëgimia profetike, sunneti i Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, e pastaj nuk na ngelet tjetër pasi që ma teoria dhe dija është e garantuar dhe është e plotësuar, nuk na ngelet tjetër vetëm se të gjejmë forcën, vullnetin dhe mënyrën për ta përkthyer në praktik atë dije me cilën na ka beqatuar Allahu fuqiplot. Dhe besimtari në momentin që e qet hapin e parë në drejtimin e duhur, e ka të qartë edhe destinacionin e fundit, e ka të qartë edhe ku dëshiron të arrijë, e besimtari dëshiron të arrijë në xhennet. Do më thonë, e kemi piknisjen edhe e kemi stacionin e fundit, atje ku dëshirojnë të shkojmë. Mirë, por në mes piknisjes dhe stacionit fundit, ekziston një distancë e madhe, e cila përbëhet prej hapave të shumët, prej fragmenteve të shumëta, prej stacioneve të ndryshme, në cilat do të vërejmë se nga njëherë duhet përballemi me kërkesën për gatishmëri për të sakrifiku, do thonë besimtari, pa tjetër duhet të sakrifikoj, nga se të ngrihesh në mëngjesin nga gjumi, e të marrësh abdest, e të shkosh në xhami për të falur namazin e sabahut, është sakrificë. Pastaj të vësh dorën në xhep për të dhënë një lëmosh, një sadaka, një kontribut për të mirën e përgjithshme, për të mirën e fesë, për të mirën e nevojtarëve dhe skamnorëve, është sakrificë. Të agjërosh muajin e Ramazanit, e sidomos në ditët e gjata dhe të nxehta të verës, është sakrificë. Të japësh zekatin është sakrificë, të shkosh në haxh është sakrificë. E mos flasim pastaj edhe për gatishmërinë e cila kërkohet prej besimtarit për të qenë i durueshëm në përballjen e tij me ato situata, me ato rrethana të cilat na i sjell jeta, na i imponon jeta, duke mos na pyetur fare, situata në të cilat kur gjindemi e vrejmë se nuk kemi patur zgjidhje tjetër, edhe pse nga njëherë njeriu t'i duket se si kur të mos kisha ardhë kësaj rrugë, ndoshta do të ndodhte ndryshe, mirë po kjo është vetëm një mashtrim, për ndryshe ajo e cila na ndodh, ka patur për të ndodhë dhe jeta funksionon ashtu sikur se e ka programuar Allahu fuqiplot, krijuesi i kësaj gjithësie, dhe asgjë në jetën tonë të kësaj bote nuk ndodh ashtu si zgjedhim ne ose ashtu si dëshirojmë ne. Gjonat më të thjeshta, edhe ato me cilat ndoshta nganjëherë mburremi, e unë them se mburremi padrejtësisht, sikur se është pamja jonë ose prejardhja jonë ose ndonjë gjë tjetër, nuk i kemi zgjedhur, edhe pse mburemi, edhe them se padrejtësisht mburemi, nuk i kemi zgjedhur gjonat më të thjeshta që kanë të bëjnë me identitetin ton, të cilat regjistrohen në kartën ton të identitetit dhe me to jetojmë gjithë jetën ton, prapse prap edhe ato nuk i kemi zgjedhur. Të mos flasim pastaj edhe për lëvizjet më të mëdha, të cilat vijnë jashtë qenjes sonë e që përplasen me neve ose ne përplasemi me to, edhe ato nuk i kemi zgjedhur. E kjo pa mundësi për t'i zgjedhur ato, na e imponon dhe na bën neve të nevojshëm që të përballemi me dinitet, të përballemi me atë që Islami e ka përkufizuar si sabër, ndërsa nëse dëshirojmë ta kuptojmë me fjalë të thjeshta, është të përballemi me dallgët e jetës ashtu si e kënaqim krijuesin tonë, ashtu si ka dëshirë Allahu i madhëruar fuqiplot. Të ndëruar, përveç kësaj gatishmërie, të cilën Allahu e kërkon prej neve fillimisht, dhe të cilën Allahu, nëse kjo gatishmëri është e sinqertë, Allahu e çmon shumë, e çmon shumë madje, edhe atëherë kur ne nuk jemi në gjendje të bëjmë ose të veprojmë diçka. Pra gatishmëria për të dhënë, është ajo të cilën Allahu e çmon edhe atëherë kur ti nuk je
sikur se na e ka dhënë shembullin e mrekullueshëm i dërguar i ynë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, i cili thot, një njeri cilit Allahu i ka dhënë dije dhe i ka dhënë pasuri, e ai e shfrytëzon atë pasuri, e shpenzon atë pasuri konform kënaqësisë së Allahut fuqiplot, është njeriu më i mirë. Mirë, po i barabartë me këtë në shpërblim është njeriu cilit Allahu i ka dhënë dije dhe vetë dije, por nuk i ka dhënë pasuri. Dhe ky thot, sikur të kisha edhe unë lek, do t'i shpenzoja sikur filanit që i shpenzon në punë të mira, edhe në çështje të mira. Thot Allahu edhe këtij do t'i jap shpërblimin sikur atij të parit. Edhe pse ky nuk bën gjë, ky nuk dha lek, nuk u shpenzu, nuk u harxhu. Mirë, po çka? Vetëm e dëshmoja gatishmërinë e vet të sinqert për të bërë një gjatë cilën e pa një model të mirë fillt i cili i pëlqeu dhe tha se von do të veproja kësisoj. E njëjta gjë vlen edhe me shembullin e kundërt. Nëse njeriu vepron keq dhe dikush tjetër i lakmon atij, ky i shërben atij si model dhe ky i dyti pastaj në pamundësi për të vepruar sikur ai, thot po të kisha mundësi do të veproja von sikur filani, thot Allahu i madhruar në mëkat dhe në përgjithësi edhe këta dyja. Edhe këta dy janë të barabartë. Mirë, po derisa jemi duke folë për besimtarin, atëherë duhet të themi se gatishmëria jonë është hapi i parë. Gatishmëria jonë për të dëshmu se vërtet jemi besimtarë. Gatishmëria jonë për të dëshmu në të gjitha format që kërkohet, në të gjitha format e mundshme, se ne dëshirojmë të i përulemi edhe të dëgjojmë e të respektojmë Allahun e madhëruar. Pas kësaj, gatishmërie vijnë hapat konkret të cilat në të shumë të në rasteve, gjithsesi janë të lidhur ngushtë edhe varen për së afërmi, varen deri në kushtëzim me mundësi. Ato pastaj, ata hapa konkret janë të disa natyrave. Një natyrë është natyra e obligimeve që kemi ne në raport me Allahun fuqiplot. Ato që themi se i kemi borxhe, farze, në konceptin ose në kuptimin e adhurimit dhe ibadetit, e që për Allahun dhe për hirtë Zotit dhe vetëm për te, i bojnë, si kurse është namazi, ose agjerimi, ose zekati, ose haqji, ose gjërat të ngjashme. Pas kësaj, vije hapi tjetër konkret që nuk e ka kahjen vertikale, por e ka kahjen horizontale, e që është mirësjellja që se cili besimtar detyrimisht duhet ta ketë prezente, duhet të njihet, të identifikohet me te. Mirësjellja, etika islame, duhet jetë shenja identifikuese e se cilit besimtar. Dhe nuk mjafton që të thot njeriu, unë falem, unë agjeroj, dhe pas kësaj nuk ka rëndësi se si sillem me njerëzit. Për kundrazi, e dim se edhe ato që thamë dhe konsiderojmë se Allahu i ka kërkuar prej neve dhe janë ato thjesht vetëm në raport me Allahun, nuk i jepet hise dikujt tjetër përveç Allahut të ndotë, edhe ato Allahu i ka kushtëzuar me mirësjellje. A nuk ka thoni dërguar i Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam se një grua do të futet në zjarr të xhehenemit për shkak se ka qenë e pasjellshme me fëmijët e saj, edhe pse i është thënë se ajo grua falet shumë, agjeron shumë e kështu me radhë e kështu me radhë. A nuk ka thonë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam se kur njeriu pretendon se agjeron, mirë, po njëkohësisht sjelljen nuk e ka të mirë, nuk është i kujdesshëm sjelljen e tij. Flet gjëra të pavërteta, flet gjëra të paqena. Jetën, veprimtarinë e vet e organizon mbi këto baza. A nuk thot i dërguari sallallahu alaihi wasallam se i ktilli nuk ka nevojë të çndrojë të përballet me uri dhe etje? A nuk ka thonë se Allahu nuk ka nevojë që ky njeri ta praktikojë ushqimin me pije? A nuk ka thonë Allahu i madhruar, ja i helledhina amenu la të bëthilu sadakatikum bilmeni wal edhe, o ju të cilët keni besuar, sadakat, lëmoshat, zeqatin tuaj, qëfar do që jetë një për hirë të Allah, jo për dike tjetër, mos e qani poshtë duke u sjellur keq me ata të cilëve u ndihmoni, me ata të cilëve u ashtrini dorën e ndihmesës, duke u apërmendur, duke i shqetsuar në këtë formë ata. Me një fjalë, njeriu e kryen një punë për Zotin dhe mendon se ajo punë mori fond, pastaj unë sillem me atë cilit i kam ndihmuar do si do, e nuk e di i gjori se tër ajo sadaka, tër ajo kontribut, tër ajo pamirësi, rrezikon të shkojë bosh për shkak se nuk i është përmbajtur udhëzimit kur anon që të sillet mirë me atë cilit i kam ndihmuar.
ose nuk na ka treguar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam se njeriu kur shkon në haxh duhet të sillet me një edukat shumë të veçantë. Madje edhe pasi të kthehet për arsye se çfarë do mungese e kujdesit gjatë kryerjes së haxhit rrezikon që haxhi i tij të mos jetë i pranuar si duhet. Gjithë këta shembuj, gjithë këto fjalë dhe këto argumente na japin të kuptojmë, nderuar vëllezër, se Allahu i madhruar Islamin nuk e ka bërë vetëm për xhami. Edhe adhurimet kur i ka kërkuar që t'i bëjmë vetëm për hir të Allahut, prap ka kërkuar prej neve që ato adhurime të reflektojnë në sjelljet tona, për ndryshe Allahu nuk i pranon ato. Pastaj kur kalojmë në linjën horizontale, e vrejmë se Allahu i madhruar ka kërkuar fuqishëm prej neve që ne të sillemi mirë, që ne të jemi të kujdesshëm, të jemi pamirës, të jemi human. Është pyetur i dërguari sallallahu alaihi wasallam, i kanë thonë, o i dërguari Allahut, çfarë është një gjë ose çfarë mund të jetë një faktor i cili më së tepërmi ndikon që njerëzit të përfundojnë në zjarr, të përfundojnë në xhenem? Ka thonë dy gjëra: gjuha dhe organi gjenital, gjuha dhe morali, rujtja gjuhës dhe ndershmëria. Nëse në këto ka ngecje, jeri jo rezikon të përfundoj shumë letë në gjenem. Pasta i është pyëtur, po qëfar ka diçka që mëste për mi i qonë njerëzit në gjenet? Ka thonë, husnul khuluq, sjellja e mirë. Një përgjigje shumë e thjesht për ta thonë me fjallë, është përgjigje shumë e thjesht për ta aplikuar njetë. Besoj se e kërkon një jetë njeriu. Dhe këtu e vrejmë se nëse për ndonjë arsye duhet t'i shmangemi ati ekuilibrit për cilin fola në fillim, mes fjalëve dhe veprave, mes teorisë dhe praktikës, atëherë nëse detyrimisht duhet t'i shmangemi, gjithsesi përparësi kanë veprat e asesi nuk kanë fjalët. Nga se shumë veprat të mëdha, shumë gjëra jashtë zakonisht të rëndësishme në jetën e besimtarit janë të definuara në Islam me pak fjalë, sikur se është kjo, husnul khuluq. Sjellja e mirë, ama sjellja e mirë ka kuptim shumë të gjatë, ka aplikim jashtë zakonisht të gjerë edhe të shumë anshëm në jetën e njeriu dhe në jetën e besimtarit. Gjithsesi, ekzistojnë disa rregulla, cilave nëse u përmbahemi, do të jemi në gjendje pastaj që këtë mirësjellje vërtet ta kultivojmë në jetën tonë edhe të jemi efikas në mirësjellje. Një prej atyre, po i përmendi disa gjëra të rralla, jo ato gjëra të rëndomta. Ti bëj njeri mirë prindit, të sillet mirë me prindrit e vetë, të kujdeset për fëmijët e vetë, këto janë gjëra të rëndomta, nuk janë të parëndësishme. Mirë, po çdo njeri mund t'i di, edhe çdo njeri në njërë të natyrshme i banë, përveç ata cilët vërtet kanë devijuar shumë nga rruga e Allahut fuqiplot. Ndërsa disa gjëra janë pak më të rralla, e një prej atyre është porosia shumë madhështore e Islamit, në cilën çndron se do t'jesh vetmohues, por shumë i ngritur dhe shumë i fisnikruar dhe shumë i bekuar, atëherë kur arrin që ai i cili t'ka bërë keq, ti t'i bësh mirë ati. T'keqen t'mos e kthesh me t'keqe, mirë po t'keqen t'a kthesh me t'mirë. Është urdhër kuranor, ku Allah i madhruar i udrejtohet besimtarve, e të fa billetihi e ahsen, të keqen këtheje me atë që është më e mira. Shpesher neve kalimfi dhe duke nëzitu e përkthejmë këta e thëmë të keqen këtheje me të mirë. Jo, kërkesa Allah fuqiplot është të keqen këtheje me më të mirën, nga se në këtë formë do të neutralizosh armikun tënë, do të asgjësosh armikun tënë. Neve në mënyrë të natyrshme se cili njeri e ka një dëshirë që të mos ketë armiqë, ose nëse ata eventualisht ekzistojnë, që ata që zhduken nga faqja e dhellë. Kemi mundësi të zhdukim armisht nga faqja e dhellë. Mundohu të keqen ta kthesh me më të mirën, fe idhe ledhi bejne ke o bejne hu adawetun, ke enne hu aliun hamim. Thotë Allah i madhruar, ke për të pa efektin e kësaj porosie. Ai, mes tejeve të cilit ka pas armiqësi, do të shëndrohet në një mik të afër. Do të thonë, jo që e zhduke armikun, mirë po e fitove një mik. Një porosi tjetër, një urtësi islame, është që njeriu të mos mirët me gjërat cilat nuk i interesojnë,
dhe prej cilave nuk ka përfitim vetë drejt për drejt. I dërguari Allahu Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Min husni islami al-mar'i tarkuhu ma la ya'nih." Ma e mira gjë në islamin e secilit njerëj është që ti shmanget asaj e cila nuk i përket ati dhe e cila nuk i intereson ati. Qëfar dhe në thot kjo? Kjo dhe në thot ndërruar vlezër se neve e kemi vetëm një jetë dhe vetëm një kohë, jashtë zakonisht të kufizuar dhe shumë të vlefshme e kemi në dispozicion dhe atë nuk mund ta shfrytëzojmë me dy gjëra njëkohësisht. Ose do e shfrytëzojmë në ato gjëra cilat na sjellin dobi, ose do e shpenzojmë në ato gjëra cilat nuk na sjellin dobi. Dhe si rrjedhoje e kësaj do të themi se ai i cili e shpenzon kohën e tij në ato gjëra cilat nuk i sjellin dobi, ai nuk do të ketë mundësi ta shfrytëzojë atë në ato gjëra cilat i sjellin dobi. Pra, e kalon kohën në atë që është e padobishme, të ikën ajo e cila është shumë e dobishme dhe për cilën mund të kesh nevojë edhe në këtë botë, edhe në botën tjetër. Një porosi tjetër gjithashtu shumë madhështore është se çdo njeri prej neve dëshiron që të jetë i sigurt edhe të ketë një lloj imuniteti nga të këqijat e keqbërësve. Thot urësia islame, shoqërohu me njerëz të mirë, do të jesh i mbrojtur dhe do të jesh i kursyer nga njerëzit e këqij. Dërsa ekzistojnë edhe disa standarde dhe kritere, cilat nëpërmjet cilave ne kemi mundësi që t'i kuptojmë gjërat në janë të mira apo jo. Ta kuptojmë një sjellje pa e ditur ajetin, pa e ditur hadithin, pa e ditur çfarë thonë dietarët, një gjë është islame apo jo, i kemi disa kritere cilat mund t'i aplikojmë në vetën tonë. Thotë urësia islame i mjafton njeriu që të edukoj vetën e ti, pra që të përmjësohet, që të gëllendet, vetëm duke pa atë që nuk u pëlqen tek të tjerët. Je e sheh tek tjetëri një gjë e cila ty nuk të pëlqen. A nuk do të duhet të ishte ky motiv i madh për ty, një nxitës shumë i madh për ty që të mos veprosh si kur vepron ai? Neve shpesher i vrejmë njerëzit duke mendu dhe duke u përgatit që njerëzit i trajtojnë keq, ashtu sikur ata i trajtojnë keq këta. Dhe unë shpesh i pyes disa njerëz: a të pëlqen apo të pengon sjellja e filanit kur sillet me ty keq, ose të flet vrasht, ose kështu me radhë? Po, më pengon. Atë pse dëshiron ti atë e cila të pengon? Atë e cila nuk të pëlqen ta aplikosh në jetën tënde? Shmang jo asaj. Aplikoj të kundërtën dhe vepro ndryshe. Gjithashtu duhet kuptuar të nderuar vëllezër se njeriu më i mirë mbi fytyrën e tokës është ai prej cilit më së tepërmi kanë dobi njerëzit. Thotë i dërguari Allahu Muhammedi sallallahu alaihi wasallam: "Khairun nasi anfa'uhum lin-nas." Njeriu më i mirë është ai prej cilit kanë dobi dhe përfitim më së tepërmi njerëzit. Dhe nuk kemi nevojë për shumë reklam, për shumë marketing, për t'i bërë filanit ose fistekot këti personi ose ati tjetrit, nga se vetë dobija e ti, e cila njërë të natyrshme kalon, reflekton, rezaton të kërrethi ku a i jeton dhe vepron, është dëshmia ma e mirë se a i njëri është i mirë. Ndërsa për fund duhet të themi se njëriu është imbuluar, mund të themi edhe imveshur, mund të themi edhe i stolisur në hijen e gjuhës së vetë. Deri sa hesht, është në gjendje shumë mirë. Në momentin që flet, atër gjithë perdet, gjithë maskat hiqen, për arsye se fjalët janë dëshmia më e mirë asaj që njeriu ka në zemrën e tij. Të nderuar vëllezër, për të folur për besimtarin, si është dhe si duhet të jetë, për të treguar si jemi, nuk kemi nevojë të flasim për arsye se të gjithë e dim. Mirë, po kur themi si duhet të jetë besimtari, atëherë aty e kuptojmë se sa është e largët dhe sa është e madhe distancat mes neve dhe asaj që synojmë të arrijmë. E mendoj se me fjalët e Allahut dhe me fjalët e dërguarit sallallahu alaihi wasallam flasim mjaft për besimtarin ideal, për besimtarin si duhet të jetë. Besimtari e ka raportin të rregulluar jashtë zakonisht mirë, të sinkronizuar mes fjalëve dhe veprave, në mes dijes dhe veprave, mes teorisë dhe praktikës. Dhe gjithsesi, dituria e shëndosh
dhe argumentua është parakushti kryesor që edhe praktika veprimtaria të jetë e qëlluar. Mirë po dituria, pa vepra nuk më mjafton. Imam Bukhariu, Allah e mëshiroft, në sahihun e ti e ka tituluar një kapitull El ilmu, babun, el ilmu, qabl el qawli wal amel. Dituria është para fjalëve dhe para veprave. Që do të thotë? Se ti duhet të jesh i ditur, ti duhet të dish para se të flasësh dhe para se të veprosh. Mirë po, vetëm të dish e të mos flasësh, e të mos veprosh, mendoj se edhe kjo krijon një defekt shumë të madh. Thotë njëri prej bashkuanikëve të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, sahabiu i quajtur Jundub ibn Abdillah, thotë ishim në shoqërinë të dërguarit sallallahu alaihi wasallam derisa ishim çuna të vegjël, po të gjithë mëshatarët për afërt. Dhe thotë shoqëroheshim me te dhe e mësonim imanin. Para se ta mësonim Kur'anin. Do thonë nuk mësonim shumë gjëra abstrakte dhe teorike para se të mësonim gjëra konkrete. Se imani është një gjokë konkrete, mos mendoj dikush se imani i besimtarit është diçka e cila qëndron vetëm mes kopertinave të librave dhe duhet ta analizojmë, duhet ta studiojmë, kështu me radhë, kështu me radhë nuk është gjë që arrihet le. Jo, imani është diçka shumë konkrete. Thot e mësuam imanin para Kur'anit, mirë por në momentin që filluam ta mësojmë edhe Kur'anin, çfarë ndodhi me imanin tonë? Imani ynë u forcua dhe u rrit. E mësuam imanin para Kur'anit, por në momentin që e mësuam Kur'anin, imani ynë u forcua dhe u rrit edhe ma tepër dhe do ta përmendi edhe një hadith nga i dërguari sallallahu alaihi wasallam, i cili thot, men khafe edlegj, o men edlegja belegal menzil. Aji cili dëshiron të bëjt diçka, e ka një dozë të frikës, aji që frikësohet, ose aji që ka rezervë, thot i dërguari, aji nisët herët. Aji cili nisët herët, arrin me kohë. Do më thënë, aji cili nisët herët, arrin me kohë. Thot vinire, o musliman, ajo që Allahu ofron është shumë e shtrenjë, për arsye se ajo që Allah i madhruar e ofran është gjenneti. Të thejmë vetëm një shembull të një besimtari të cilin e ka përmendur si shembull Allah i madhruar në Kur'an dhe me këtë do të përfundoj. Për arsye se gjithë këto që i thash do të ngjeleshin vetëm teori e thatë edhe ndoshta do të ngjeleshin të mangët për një shembull konkret. Allah i madhruar e ka përmendur një njeri në Kur'an duke mos i ja përmendur emrin, por e ka përmendur në mënyrë interesante për shkrimin e ti. Në surën Yasin, Allah i madhruar flet për një njeri në trajtën e pashquar dhe pa emër, pa mbi emër. Thot, wa ja'a min aqsa al-madinati rajulun yas'a, qala ya qaumi ittabi'u al-mursalin. Erdhi nga skaji i qytetit një njeri duke nxituar dhe tha, o popull, pasojini të dërguarit. Ecni rrugës së të dërguarve të Allahut. Ky njeri nuk e dim se i kishte emrin, po të ishte e rëndësishme, Allahu do ta përmendte në Kur'an. Mirë po Allahu e përshkroi rajul, tha, ishte një burr. Burr në kuptimin jo vetëm që ishte mashkull, jo vetëm në kuptimin e gjinisë, por në kuptimin e burrërisë e cila përfshin çdo gjë pozitive në jetën e njeriut. Dhe e përshkruan edhe mënyrën e ardhjes së tij, tha, yes'a, erdhi me nxitim. Jo dal nga dal, jo me përtaci, por me zel dhe vullnet. Dhe min aksal medinet i erdi nga larë, që të në thotë se njeriu nuk ndalet, njeriu duhet të nëzitoj, njeriu duhet burresht të vrapoj pas atyre gjërave cilat janë dobishme dhe kjo njeri që farboni, tha ja tomi, o popullë em, nuk iku të njerëz të huaj, të kënjerëzit e vetë, o popullë em, hec një rrugës të të dërguarve. Ndodhi që farë ndodhi me këtë njeri, është interesant se Allah e përshkruan edhe vdekjen e tij, edhe ringjalljen e tij, edhe daljen e tij para Allahut fuqiplot, edhe momentin kur do t'i thuhet këtij njeriu udkhulul janna. Futu në xhennet. Nga se vepra jote të bën ty meritor për të futur në xhennet. Futu në xhennet. Edhe në ato momente ky njeriu e ka një brain. Edhe çfarë thot? Qali ya laita qawmi ya'lamun bima ghafara li rabbi wa ja'alani min al-mukramin. Fa ah, popull jem si kur të adinte që Allahu më fali edhe më nderoj shumë. Të ndëruar vlezër këto dy brenga, njënën e ka në dunjo, njënën e ka duke dasht futet në gjennet. Nga se po u fut njëri ju në gjennet do t'i haroj gjithë brenga, nuk do ketë brenga ma.
Mirë po, fisnikrin dhe sinceritetin dhe vlerën e këti buri e përcaktojnë këto gjona që e mira, cilën e kështë kuptuar, cilën e kështë përvecuar, nuk u knaq që ta shijoj vetëm atë, mirë po të shiron të që të njëtën ta shijojnë edhe të gjithë njerëzit e tje. Ky është një shembull, Kurani është plot e përplot me shembuj të tillë. Ky është një besimtar ideal, nga se besimtar të përkryer nuk mund të bëhemi, e asë që e kërkon Allah i madhruar prej neve që të bëhemi njerëz të përkryer. Për këtë arsye e përmenda në fillim se Allah i përshkruan robrit e vet dhe i thrat robrit e vet mëkatar. E di Allah se janë mëkatar, prap i mba afër, prap i përgëdhej, prap i quan robër të vetë dhe u ajep mundësin që të pendohen dhe të kthehen tek Allahu fuqiplot. Pra, të bëhemi besimtar ideal, sikur se e kërkon Allahu prej neve, ndërsa të mos ndrojmë që të bëhemi perfekt, se një gjë e tillë është e paarritshme. Mirë po atë mos ngjelim besimtar të cilët pretendojnë se jemi besimtar, edhe ngjelim gjithnjë duke ushqy andra kota, të pa baza, të pa argumentuara, nga se një gjë e tillë sigurisht që nuk do të na shërbejë, nuk do të na bëjë nder, asë një jetën tonë të kësaj bote, asë një jetën e botës së përtejme. Për fund, shfrytëzoj rastin në njerë, të jemi rënjohës imamit tuaj për mundësin që madha që të drejtojmë. Gjithashtu edhe juve t'ju falenderoj për vëmendjen, derisa qëndruat ullur në këtë xhami, që nuk ishte gjë e lehtë, ishte një sakrificë, dhe Allahu ju shpërbleft dhe na bashkoft gjithnjë aty ku është mësia e tij subhanahu wa taala. Zoti është për bleft, hoxhën e ndëruar, sinqerisht për këshillat e bukra dhe këshillat e hyra dhe të dobishme për Zotin. Allah më ndëroftë dhe të falë gjithë mirësitë, se me të vërtet për Zotin ishin gjëra të dobishme për jetën dhe besimin e çdo besimtari. Që neve nuk është se dëgjojmë po rrallë, domethënë i dëgjojmë edhe kemi nevojë të dëgjojmë sa më shpesh këto këshilla, domethënë edhe këto gjëra që janë shumë të nevojshme në anë që të ushtrohen në vend zbatim. Dhe zërë të ndëruar, vaj jonë ose kolegu im, Hoxhe Krem Avdiju, dhe më thënë ka ardhë nga Mitrovica, nga fundi i Kosovës, Zotja Shpërblef, e lusë Allah më gjeleshanu që të gjithë rrugën të këtë bëdë dritë ati edhe bashkë kultarëve ti, dhe më thënë misafirën tonë për sot. Ete, me qenë se si shkemi thonë neve, Hoxha mundu folje rrët 20 minuta, 35 minuta, neve i dua të da bëjmë për Hoxhën sot. Ma mundu bëjë duan, ju të thoni amin që të gjithë, ishava, e kemi bëjë të gjithë duan, te ka Allahu Gjeleshanu, mi i dhoni dhurat me vete këti vajton, kur thetë Mitrovicë të jetë me duan tonë, ishava pra në Zotë Gjeleshanu. Ose të ty të lutemi, fale, mëshiroje, begatoje, Hoxhën tonë, Hoxhë Kremin, familjen e ti, fëmijet e ti, të afrëmit e ti, begatoja të ndije, pasurin, shëndet, në besime dhe iman. O Zotë ju ty të lutemi, jebi mundësi hoqës tonë edhe më tepërta, edhe hapsira më të mëdhaja që të kontribuoj edhe më shumë për fene Allah o Gjeleshanu, edhe për gjithë muslimanët, e të forcohet edhe i për në rrugën e dijes edhe në rrugën e ftesës në islam. Amin. Dhe zërë të ndërruar, Hoxha ka që në vitin 97 që e kushtron aktivitetin fetar, do më thëmë, në Kosovë, me që kemi rastin që të njifim, edhe, elhamdurillah, është për njerëzve që njifim, do më thëmë, dhe që kam qenë dëbishëm, po elan u zekë tja Allah i akadem, nuk du me pastu asë këndë, do më thëmë, në emër të Allah u Gjeleshanu. Zoti ishtë për blef, edhe në fund fare, edhe një dua për të gjithë juve që jeni shumë të këndshëm edhe shumë dashur për ne, Zoti ju shpërbleft edhe Zoti ju falë edhe juve, ju më shiroft, ju begatoft edhe falë gjithdo mirësi të saj jetë edhe tjetës tjetër, ashtu si që edhe juve në ndërru të sot. Mos haroni, të jetën tjetër, në shala kemi prapë një të ftuar, edhe do të shpesojmë që të jemi dhe më thënë dobi edhe mësimin e fetë. Zoti ju ndëroft edhe Zoti ju shpërbleft gjithëve. Amin.